Inspektoriati Shtetëror i Mbikëqyrjes së Tregut ka realizuar shkatërimin e 13.000 lodrave të rrezikshme për fëmijët. Këto lodra u bllokuan nga ky inspektoriat me destinacion përfundimtar shkatërimin e tyre. Pas inspektimeve të kryera në disa pika tregtimi me shumicë dhe pakicë, u konstatua se këto lodra përmbanin substanca toksike të nivelit të lartë, ishin jashtë standardeve me direktivat e BE-s dhe sipas testeve laboratorike, rezultojnë me rrezikshmëri për jetën dhe shëndetin e fëmijëve. Këta lodra janë të rrezikshme për fëmijët në moshën 0 deri në 3 vjeç, kanë përbërje toksike, kimike, kanë metale të rënda, ndaj janë totalisht palejueshme për të qarkulluar dhe për të tregtuar në tregun tonë. Inspektimit nga ana jonë që bëri në fund të vitit, duke marrë mostrat e këtyre lodrave, duke i dërguar në Itali për ekzaminim dhe për analizat e tyre. Testimet laboratorike të kryera në mostrat e lodrave të marra në 34 importues i janë vënë në dispozicion operatorëve ekonomik brenda afateve ligjore, të parashikuar në ligjin për inspektimin.